se në shtetin e Kosovës dhe tani më është zgjeruar edhe ndërkombëtarisht. Për studentët e Fakultetit Ekonomik të Kolegjit të AB, këtë fundjavë ishte i ftuar dizajneri i njohur Valdrin Sahiti. Në këtë takim të Sahitit me studentët, ai foli për menaxhimin e biznesit dhe sukseset e tij në mbar botën. Kur takojmë janë shumë suksesshëm, kemi parë edhe në industrinë e muzikës, kemi parë edhe në industrinë e biznesit. Janë suksesshëm e pastaj kemi qenë prezant të shuarjes tyre, të kalimit në një dimenzion nga një dimenzion tjetër. Me siguri e keni parë, jo, sidomos në showbiz. Unë mendoj që kjo është pasojë e keq menaxhimit, jo mendoj, po jam i sigurt, dhe e mos disiplinës. Realisht, këto dy faktor, janë faktor të kësht të cilët e ngrisin respektin ndaj vetes, respektin ndaj punës, respektin ndaj kolegve, dhe pasaj krijohet në vazhdi të kësaj, krijohet një aktivitet jo një ditor, i cili kalon në rutinat tona, dhe aktivitet të cilin pastaj e zbatojmë dhe qajo për mu është formula kryesore e sukseset. Studentët ndoqën me përkushtim ligjëratën e dizajnerit, e cila u mbajt me një energji frymëzuese dhe një atmosferë të jetë pozitive. Mendoj që studentat shpesher ka nevojë me pa njerëz të cilë janë në sukses, i kanë prekë majat, edhe gjithë qka normalisht për tak është ma e besushme, sepse jënë student ligjetar, nuk jënë personat të cilë të kanë bashkëvepru me këtë fushë ma herët. Unë e kom përjetu ma herët me qenë profesor për 10 vjetë edhe sot unë djeva njëjtë, sepse unë i di shumë mirë që do të thotë fjala e dikujt të cili e ka prekë atë botë, ka studiu paka shumë ma atë botë, dhe ato që ka këta e mësojnë e rezojnë për gjithë dhe e kanë do me thonë sot pa ka shumë një shkoputje të drejtë. Qa da është ta me përcjellë sot të student tonë, qa du gjithmonë me përcjellë të shqiptarët, është abuzimi me kohë, abuzimi totali kohës, edhe abuzimi me të mendumë. Nuk thonë, fritën me mendumë. Edhe onë mendoj që nëse mendojmë ma shpesh, minimumi një handitër me mendumë mirë, është mjaftu shumë, po he që zhvillit të rjerë një aftë. Edhe unë njëm pa fund njështë që nuk mendojnë heq, ajtë ko është tash, është ma vonë, ko është ma vonë, është njështë, ko është abuzim e kohën. Abuzim e kohën pas të e bënd të tjertë fajtorë, më sukses që jëtë kalonë në frustrime të bëjnë njerit keqë, edhe mëne kalonë në një deformim të shoqërisë. A mendojnë se tri të Kosovës janë taftë mjaftushëm? Nuk janë daft një aftushëm, ne përna ka dzojnë rezultatet e pizës që na nuk jena daft një aftushëm, këtu nuk jena nevoj me mendu na. Unë kësha pas qef me në konë na matë mire, mësë me konë në 5 vendet e fundet. Po ato rezultate nuk po mirën prej generatave të vjetra. Rezultatet e pizës mirën kryesisht 90-100% me të gjithë generatat që janë në sistemin edukativ arsimor. Dhe kjo po shihët me qëfar gjende është arsimi onë. Dhe unë mendoj që duhet jetë njona prej detyrave dhe obligimeve tona parimore, shoqërore, për ta ngritë këtë rezultat. Bazuar në përvojën e tij disa vjeqare, Valdrini theksoi rëndësinë e madhe që kanë pasur studimet, të cilët i kanë shërbyer për të ndjekur aspiratat, dëshirat dhe planet e përcaktuara.